Pas përplasjes me zyrtarin iranian pak ditë më parë, kryeministri Edi Rama duket se ka hapur një tjetër front lufte, kësaj radhe me Rusinë, pas akuzave se dy vendet fshihen pas protestave antiqeveritare. Reagimi nga Moska erdhi pasi ditën e djeshme, ministri i Turizmit, Kulturës dhe Sportit Blendi Gonxhaj dhe kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla deklaruan se protestat kundër qeverisë, përveç Iranit dhe vendeve fshinje, po financohen edhe nga Rusia. Lidhur me këto deklarata, ambasada ruse në Tiranë ka mohuar përfshirjen e Kremlinit në këto demonstrata, duke shtuar se Rusia zbaton me rreptësi parimin themelor të politikës së jashtme për mos ndërhyrje në punët e brendshme të shteteve të huaja. Më tej thuhet se kjo nuk është hera e parë që qeveria shqiptare tenton të ngrejë një narrativ që sipas tyre është pa bazë për ndikimin dashakeq të Rusisë. Në fund, ambasada ruse në Tiranë kërkon përmbajtje në deklarata nga ana e politikanëve shqiptar. Komenti i ambasadës së Rusisë në Shqipëri në lidhje me deklaratat antiruse nga zyrtarët shqiptar më 2 korrik 2026, deklaratat e ministrit të Turizmit, Kulturës dhe Sportit të Shqipërisë B. Gonxha dhe deputetit të Parlamentit të Shqipërisë, kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Socialiste të Shqipërisë Tauland Balla, në lidhje me përfshirjen e Kremlinit në protesta që po zhvillohen në vend, ngjallin habi. Pretendime të ngjashme po shohim edhe në një numër mediash nga gazetarë të caktuar. Këto deklarata janë krejtësisht pa baza. Rusia zbaton me rreptësi njërin prej parimeve themelore të politikës së saj të jashtme, parimin e mos ndërhyrjes në punët e brendshme të shteteve të huaja. Moska gjithashtu respekton zgjedhjen e popullit dhe punon me qeverinë e zgjedhur në mënyrë legjitime. Ne i urojmë sukses dhe begati popullit shqiptar, pavarësisht konjunkturës së krijuar politike dhe nivelit aktual të marrëdhënieve. Me keqardhje vërejmë se kjo nuk është hera e parë që politikanët shqiptar janë përpjekur të imponojnë publikun e tyre në mënyrë të pabazë me idenë të ashtu quajturit ndikim dashakeq i Rusisë. Ne bëjmë thirrje për një qasje më të përgjegjshme ndaj deklaratave të tilla dhe një përmbajtje nga kërkimi i armiqve aty ku nuk ekzistojnë, thuhet në deklaratë.